Planet për festën e madhe të Ministrit të Mirëqenie Sociale në Kalane Gjirokastrës kishin nisur me kohë. Traku Fest, një festival madhështor për trashëgimin kulturore në qytetin Muze, mbajtur në fillim të këtij gushti, ishte tamam fillimi për ndërhyrjet në Kalane Gjirokastrës, që më pas shërbeu për darkën luksoze të çiftit Velia e Xoxha. Se jo? Shkëlqyeshëm. Po është një festival i cili fillimisht është ideuar si ide nga Eron Velia dhe Ajla Xoxha. Me fondet e ministrisë që drejton dhe nën kujdesin e bashkëshortes, ai përgatiti altarin për festën personale të 6 shtatorit. Duke u distancuar, Ministria Kulturës e pohoi atë që kishte ndodhur. Nuk ka pasur ndërhyrje për restaurim të mureve të Kalase Gjirokastrës dhe nuk është financuar ky aktivitet nga Ministria e Kulturës. Deri tani, nuset e reja kishin bërë vetëm foto me kreshnikët e tyre në bedenat e Kalas, ndërsa pas velijajt mund të hanë të pinë në Kalan Gjirokastrite për të ecur mbar martesa. E për dasmat e ardhshme, udhëzimet i jep Kumbaro. Kërkes për të dhe leje nga subjekti organizues, marrjen konsideratën shqytim nga drejtoria e trashëgimisë, lidhja e një kontrate me të gjitha detyrimet, kontratë të cilën ne kemi hartuar që prej një viti dhe që aplikojmë në të gjitha rastet kur organizohen eventet të tila. Por, sa pagoj Erioni? Fatura nuk bëhet publike. I ka burë ngusht nga luksi i shpenzimeve të ministrit Veliaj, kryeministri Rama evitoi të përgjigjej dhe i hutuar preferoi të merrej me ABC News. Përshëndetje, Indrit Maraku, ABC News. Zotë kryeministër, a keni dieni për fonde të qeverisë apo të bashkisë të investuara në Kalane Gjirokastrës gjatë vitit fundit dhe a mund të na thoni pse nuk ishit në dasmën e ministrit Veliaj? Është përfolur për një ftohje në marrëdhëniet mes jush dhe ministrit. Përgjigja ime për të dyja pyetjet tuaja është jo. Absolutisht jo. Janë të dyja pyetje që burojnë nga sajesat tuaja. Edhe jeni në drejtën tuaja, mos e quani si ndërhyrje në pavarësinë tuaja. Është e drejta juaj, por unë nuk mund mos ja u them. Sigurisht që kemi të drejtën tonë, prandaj pyesim sa kushtoi dasma e Zotit Veliaj, që të mos aludojmë se fondet publike të Traku Fest përgatitën terenin dasmor të çiftit.